Partia Socialiste ka vendosur të ndryshoj qëndrim, duke i hapur rrug shtimit të numrit të bashkive në hartën e re territoriale. Kuvendi i Shqipërisë ka dakordsuar të shtojë afatin e Komisionit Posaçëm për Reformën Territoriale, për te vendimarrjes për një komision që u paracaktua se do të shtonte dhe do të përfundonte pa produkt për shkak të qëndrimeve publike të kreut të grupit PS Tauland Balla. Duket se palët kanë marrë më shumë kohë për negociata. Kanë qenë pikërisht qëndrimet e Ballës, se PS nuk do të pranojë më shumë se 61 bashki, ato që kanë detyruar demokratët të nisin negociatat me faktorin ndërkombëtar. Burime për ABC bëjnë me dije se Enkeleda Libej dhe Jurida Tabaku kanë kontaktuar me ndërkombëtarët për të kërkuar të ndërhyjnë në një proces për të cilin janë investuar edhe ata dhe rrezikon të minohet nga socialistët. Pas këtyre negociatave dhe takimeve me ndërkombëtarët, socialistët kanë vendosur të tërhiqen dhe të rishohin qëndrimet e tyre. Në pozita negociuese për PS është sekretari përgjithshëm Damian Gjiknuri dhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla. Kërkesën që ndërkombëtarët të mos e ndërpresin influencën e tyre për këtë reformë e kishte edhe bashkëkryetari e Komisionit për Reformën Territoriale Dhurata Çupi në një intervistë për ABC. Unë ju bëj thirrje dhe jam shumë interesuar, partnerëve tanë ndërkombëtar ka këtu seli ambasada që kanë investuar shumë në reformat territoriale, kanë qenë një ndihmëse madhe e jona gjatë gjithë tyre viteve. Ju bëj thirrje të gjithë bëhemi bashkë për ta shpëtuar, kemi mundësinë e mirë për të miratuar një reformë territoriale për qytetarët shqiptar dhe për ta shpëtuar një herë mirë këtë shërbim sa më pranë qytetarëve nga ndikimet e ulta politike dhe nga interesat e ulta politike. Reflektimin e socialistëve demokratët do ta presin deri në fund, përpara se presidenti i Republikës të dekretoj datën e zgjedhjeve të reja vendore. Unë shpresoj që tre javët që ata kërkuan shtyhen, të jetë një pjesë e reflektimit tyre që të mendojnë për qytetarët shqiptarë, të mendojnë për të mirën e vendit një herë në vëmendjen e tyre politike dhe mos i shohin qytetarët shqiptarë si numra dhe si votues Partisë Socialiste. Zgjedhjet e reja vendore do të mbahen vitin e ardhshëm, në një periudhë midis 15 prillit dhe 15 majit.